Pika kufitare muriqane të kanë tjere para ardhjën e sezonit turistik. Rathë gjata automjetës që janë shrenuar këtë fundjavë, si pasojë hyrje daljeve të turistve vendas dhe të huaj, si dhe kthimit për pushimet e emigrantve në vendet e tyre, Shqipëri dhe Kosovë. Autoritetet shqiptare të kufirit thonë se krahasuar me vitet më parshme, fluksi kalimeve po përballohet me më lehtësi, kjo për shkak të masave të marra si dhe dakordësisë që kanë arritur me palën malazeze për kalime dhe me proces të përshpejtuar në rast të nevoje. Sipas të dhënave zyrtare, vetëm gjatë 2 ditëve të fundit, përmes pikës kufitare të Muriqanit, kanë kaluar nga Shqipëria në Maltëzi 1700 mjete me rreth 6000 shtetas shqiptar dhe të huaj, ndërkohë që kanë hyrë në territorin shqiptar 1400 mjete me 4000 shtetas. Oferta turistike për te kufirit si dhe menaxhimi mirë i sezonit turistik kanë bërë që të i drejtohen plazhave aty edhe dhjetra qytetar nga Shkodra, ndonse Velipoja ndodhet vetëm 20 minuta larg. Piku i radhve në kufi pritet të arrihet në muajt korrik gusht, ku kthimi i emigrantëve është më i lartë. Megjithatë, pala shqiptare ka punuar me 3 sportele në hyrje dhe 4 në dalje, në mënyrë që të evitohen radhët e gjata që krijohen, sidomos në oraret e paradrekës.